Emri baba. Në mëngjes herët, me sy të lodhur, ai zgjohet pa zhurmë, pa fjalë të tepërta. Trasta mbi shpinë halet në zemër, niset rrugëve të botës për një kafshatë të ndershme. Ai që nuk u ankua kurrë, as kur toka i mbyllte frymën në minierë, as kur kufijtë u bënë varre heshtake, e ai prapë ëndërronte për fëmijët, për jetën. Në ndërtim, në arë, nën diell a shi, gjurmët e duarve të tij janë themelet tona. Ai ngre shtëpinë me djersën e ballit, e mban në këmbë familjen me shpirtin e gjallë. U rritëm në hapat e tij të heshtur, na dha libra, dasmat, krahun dhe bekimin, tani rri në prag i qetë dhe i urtë, duke pritur një trokitje, një përqafim, një falënderim. Kjo është fytyra e tij, portret i gjallë, që koha s'e zbeh, s'e fsheh dot dhimbjen, sepse ata që quhen baba, janë shtylla që mbajnë botën në heshtje.